Familja sot me Den dhe Semi vjen tek ju me këshilla për martesën, për marrëdhënie të forta familjare dhe urtësi biblike për kohët që po jetojmë. Familja sot në Radio 7. Miq të dashur të Radio 7, ju përshëndesim të gjithëve dhe ju urojmë mirëseardhje në programin Familja sot. Faleminderit që na ndiqni dhe që zgjidhni të kaloni këtë kohë të ditës suaj me ne. Lutemi që të keni patur një javë të bekuar dhe të keni kaluar kohë duke menduar dhe duke diskutuar me të tjerët mbi gjërat që kemi folur në programet tona të kaluara. Dhe kemi folur gjatë për frymrat e liga dhe magjitë. Me mua në studio është Den, të cilin e falenderoj për gjithçka që ndan me ne. Mirëseerdhe Den. Faleminderit. Faleminderit që na jep një këndvështrim të ri mbi çështje të ndryshme të shoqërisë së sotme, këndvështrimi bazuar tek fjala e Perëndisë. Den, kohët e fundit ti ke këshilluar një çift të ri që ishin të përfshirë në një praktikë të quajtur channeling ose ndërmjetësim me botën e përtejme, që Bibla i quan mediume, dhe ata filluan të kishin probleme të mëdha me njëri tjetrin. Në çdo mënyrë kishte dëmtuar marrëdhënien e tyre kjo praktikë okultike. Yes, Arta, I met a couple on the beach a year ago. Po, para një viti, u takova me këtë çift në plazh. And a friend and I were talking to them. Dhe unë me një mikun tim po u flisnim atyre. And they talked to us a lot about spiritual things. Dhe ata po na flisnim shumë për gjëra frymërore. They believed in spiritual guides. Besonin tek ta drejtuesit apo guidat frymërore. They had gotten into the New Age movement. Ishin përfshirë me lëvizjen e epokës së re. Which has a lot to do with spiritual powers. Që ka shumë të bëjë me fuqitë pushtetet frymërore. And finding direction in your life through spirits. Edhe që të gjesh drejtim në jetën tënde përmes këtyre frymërave. So it was a blessing. We gave him their first Bible. Pra ishte një bekim takimi me ta, u dham Biblën e tyre të parë. We encouraged him to read it. Edhe inkurajuam që ta lexonin. And we stayed in contact. Edhe qëndruam mbajtëm kontakt me njëri tjetrin. And even though they went home. Edhe pse u shkuan secili në shtëpi. And over the last 9 months. Përgjatë 9 muajve në vazhdim. We tried to keep in touch and I tried to keep encouraging them about Christ. Përpiqesha që të qëndroja në kontakt me ta dhe të inkurajoja në lidhje me Krishtin. I remember I talked to them about how that the couples that read the Bible together and pray in the name of Jesus have a good relationship. Mbaj mend që u kam thënë atyre që çiftet, pra që lexojnë bashk Biblën dhe luten së bashku, kanë më shumë sukses në martesën e tyre. But they had always been interested in receiving messages through a channeler or a medium. Por ata ishin shumë të interesuar për marrjen e mesazheve përmes një mediumi. And one day they talked to a lady. Edhe një ditë ata folën me një grua who claimed to receive messages from the spirit world. Që pretendonte se merrte mesazhe nga bota shpirtërore. And this woman told them that they should break up. Edhe kjo gruaja u tha që ata duhet të ndaheshin. They should separate. Pra duhet të ndaheshin nga njëri tjetri. Now up to this time they had a very loving relationship. Deri në këtë pikë ata kishin një marrëdhënie shumë të dashur me njëri tjetrin. They got along so good. Kalonin mirë me njëri tjetrin. They agreed with everything on each other. Binin dakord me njëri tjetrin. But from that point on. Por që nga ajo pikë. That word that she spoke. Fjala pra që kjo mediume u foli. Started to work inside of them. Bëri që të fillon të punonte në zemrat e tyre. What they listened to. Gjërat që ata dëgjonin. Went into their hearts. Shkonin në zemrat e tyre. And because they turned to a source for information other than the word of God. Edhe për shkak se ata i shkuan një burimi përveç fjalës së Perëndisë për të marrë informacion. They were looking for a human being. Ata po kërkonin një njeri. To contact some kind of spirits or angels. Që të kontaktonte një lloj engjëlli apo një qenie frymërore. Instead of God to speak to them. Në vend që të kishin Perëndin që t'u fliste atyre. In their own heart. Në zemrat e tyre. Because they did that. Edhe për shkak të kësaj, the young lady said from that moment forward, her message started to destroy me. Vajza tha që nga ai moment ky mesazh filloi të na shkatërroj. I wasn't sure about anything. Edhe nuk isha më e sigurt për asnjë. So they turned to a man. Pastaj takuan një burr. Maybe he'll give us a good message. Duke menduar se ky do na japë një mesazh më të mirë. See, you can find a lot of people that offer to do this on the internet. Pra, sidomos në internet gjen shumë njerëz që ofrojnë të japin këto lloj shërbimesh, pra mesazh. They do it in different ways. Edhe bëjnë këtë në mënyra të ndryshme. Someone to read the cards for you, they're called tarot cards. Dikush mund të lexojë letrat për ju, edhe këto që quhen letra tarot. There are fortune tellers that want to look at your hand and tell you about your life. Gjithashtu ka edhe nga ato që shikojnë fatin duke parë pëllëmbën e dorës.
all these different ways. Ka shumë mënyra të ndryshme. And we wonder why would people do it? Edhe mendojmë po pse i bëjnë njerëzit? Pse shkojnë njerëzit këto? God said don't do it. Megjithatë Perëndia tha mos i bëni këto gjëra. Listen to what he said in Jeremiah 27:9-10. Dëgjoni pak se çfarë thot Perëndia tek Jeremia kapitulli 27 vargjet 9-10. Prandaj mos dëgjoni profetët tuaj, as shortarët tuaj, as ndërruesit, as magjistarët, as shtriganët tuaj që ju thonë nuk do të robëroheni nga mbreti Babilonisë. Po, ata ju profetizojnë gënjeshtra që t'ju largojnë nga vendi juaj, që unë t'ju shpërndaj dhe ju të vdisni. So God is warning them not to listen to these kind of people. A Perëndia por i paralajmëron të mos i dëgjojnë këta lloj njerëzish. He said if you listen to them, ai thotë nëse i dëgjoni, you will lose. Atëherë do të humbisni. They would lose their place. Do të humbisin vendin. They will lose their land. Tokën. They'd be separated from God. Do të ndaheshin nga Perëndia. And they'd be destroyed. Do të shkatërroheshin. Here was a relationship being destroyed. Pra këtu ishte një marrëdhënie që po shkatërrohej. So they listened to this guy, another medium. Ata dëgjuan këtë burrin pra një medium tjetër. And he was telling them things. Çfarë po thoshte disa gjëra? What they should do with their money. Çfarë duhet bënin me paratë? And things about their friends. Apo gjërat për miqtë e tyre? And the things weren't true. Por këto gjëra nuk ishin të vërteta. They were mixing truth and error. Ata po përzienin të vërtetën me gabimet. And that's what the channeling does. Edhe kjo është ajo që bën mediumi. These messages. Këto mesazhe. That people are hoping to get truth. Që njerëzit shpresojnë tien mesazhe të vërtete. They get a mixture. Ato sjellin një përzierje. They get a false doctrine. Sjellin një doktrinë të rremë. I said to the young man, "Well, ask the people that he told you about if this is true." Edhe unë i thash këtij të riu nga çifti, "Pyeti këtë tjerët nëse këto gjëra që ai ju tha, a janë të vërteta?" These things were not true. Edhe këto gjëra nuk ishin të vërteta. But listening to these lying voices. Por thjesht duke i dëgjuar këto zëra që i gënjenin. I was talking to him on WhatsApp. He said we're going to break up. Po flisja me atë në WhatsApp edhe më tha që do ndahemi. She was crying. Ajo vajza po qante. They were so upset. Ishin kaq shumë të mërzitur. But as we started to talk about the word of God. Por ndërkohë që po fillon të flisim për fjalën e Perëndisë. I was watching them on the WhatsApp. Po i shikoja pra nga video në WhatsApp. And when they started to pray in the name of Jesus. Edhe kur filluan të luteshin në emër të Jezusit. We kept praying, they started to call on God. Ne filluan të vazhduan të luteshin ato vazhdim. For forgiveness. I thërrisnin Perëndisë për falje. For listening to this medium, që kishin dëgjuar pra këto mediumet, disobeying the word of God, që nuk ishin bindur fjalës së Perëndisë, asking Jesus to cleanse them, duke kërkuar Jezusit t'i pastronte ata. At first it was really hard for him to pray. Në fillim ky djali e kishte shumë të vështirë. He was so distracted and confused. He was looking this way and that way. Ishte shumë i shpërqendruar. And his face was angry. Edhe fytyra e tij ishte e mërzitur. But as he called on the name of Jesus, por ndërsa thirrri emrin e Jezusit. In his own language. Në gjuhën e tij. His face started to change. Atë fytyra filloi të ndryshojë. Ndërsa vajza, as she asked forgiveness. Ndërkohë që ajo kërkonte falje. Her eyes started to roll back. Syt filluan të ktheheshin. But as she said the name of Jesus, the blood of Jesus. Por ndërsa filloi të thoshte emrin e Jezusit, gjakun e Jezusit. Unë isha duke i parë. She was getting better. Ajo filloi të përmirësohej. And we prayed 2 or 3 times. Edhe u lutëm 2 ose 3 herë. To repent for doing this. Që të kërkonin falje për ato gjëra që kishin bërë. To forgive those who lied to them. Të falin njerëzit që kishin gënjur. To ask God to cover them in the blood of Jesus. Të kërkonin Perëndisë të mbulonte me gjakun e Jezusit. To ask Jesus to fill them with the Holy Spirit. Të kërkonin Jezusit të mbushte me Frymën e Shenjtë. As we prayed. Edhe ndërsa u lutëm. He started to become joyful. Atëherë ai djali filloi të bësh më i gëzueshëm. She started to feel better. Ajo filloi të bësh më mirë. They were giving each other a hug. Filluan të përqafoheshin njëri tjetrin. They were thanking God. Po falënderonin Zotin. He said I felt like jumping for joy like a child. Ai thoshte unë ndjej sikur duhet të hidhem përpjet nga gëzimi si fëmijë. I know this is a strange story. Edition mund të ngjojë si një histori e çuditshme. The whole thing is strange. E gjitha është e çuditshme. Because this young couple were from Serbia. Sepse ky çift i ri ishte nga Serbia. I met them down in Bunetz. Unë i takova ata në Bunetz. They loved Albania. Ata e donin shumë Shqipërinë. They both spoke English. Të dy flisin anglisht. So they spent a month in Albania. Kështu që shpenzuan një muaj të tërë në Shqipëri. They wanted to spend more. Edhe donin të kalonin më shumë kohë. And as I said, they were in the New Age. Por siç thash, ishin te kjo lëvizja e epokës së re. They were really into all the different things. Ata donin të përjetonin gjëra të ndryshme. Very interested in spiritual truth. Shumë të interesuar në gjërat frymërore, të vërtetat frymërore. But did not read the Bible. Por nuk e lexonin Biblën. And so God touched them. Edhe kështu që Perëndia i preku ata. And they were much better. Edhe ata ishin u bën më mirë. But then a next day a friend came to visit them. Por pastaj ditën tjetër një miku i tyre u shkoi për vizitë. This was a psychotherapist. I cili ishte një psikoterapeut. Someone who uses hypnotism.
i cili përdor hipnotizmin. Another very dangerous practice. Që është po ashtu një praktikë shumë e rrezikshme. Whatever it is that alters our state of mind. Çfarëdo qoftë që e ndryshon atë gjendjen tonë mendore. Where the mind is not governed by the truth, the word of God. Ku mendja nuk qeveriset më nga e vërteta fjalës Perëndisë. Where we're open to any suggestion. Ku ne jemi të hapur ndaj çdo lloj sugjerimi. Where a human being or a spirit takes control of our mind. Kur mendjen pra e vëmë në kontroll të një njeriu apo të një fryme. This is against the word of God. Atë kjo është kundër fjalës Perëndisë. This young couple just loved Albania. Ky çift i ri që donte shumë Shqipërinë. They spent time in many places here in Albania. Që kishin kaluar kohë në shumë vende të ndryshme në Shqipëri. And wanted to come back. Dhe donin të ktheheshin përsëri. Because this was the country where they heard about Jesus. Sepse ishte vendi ku dëgjuan për Jezusin. Where they received their first Bible. Ku morën Biblën e tyre të parë. They're both in their 20s, Serbian young couple. Të dy janë në të njëzetat, një çift pra i ri serb. It was a strange situation. Ishte një situatë çuditshme. So, this psychotherapist came and confused them again the next day. Por ditën tjetër ky psikoterapisti erdhi dhe i çorientoi përsëri. And it's just like using drugs. Po, është pak a shumë si me përdorimin e drogës. It alters the state of mind. Të ndryshon pra gjendjen mendore. To get high on drugs. Kur dehesh, le themi me drogën. Or to become drunk on alcohol. Ose kur dehesh me alkol. Is a form of witchcraft. Është një form magjie. Because the witches use drugs and other substances to alter people's minds so they could receive messages from evil spirits. Sepse këto magjistarët apo shtriganët përdornin substanca ose drogra për të ndryshuar mendjen e njerëzve në mënyrë që, domethënë, të ishin të prirur ndaj ndryshimeve. It alters their state of mind. Pra ndryshon gjendjen e tyre mendore. Why some drunks will do things drunk that they would never do when they were sober. Pikrisht për këtë gjë, domethënë, njerëzit që janë të dehur mund të bëjnë gjëra që nuk do t'i bënin kurr kur janë esëll. Might be a very nice person. Ai mund të jetë një person shumë i mirë. They become drunk. Por kur dehen, kur janë në gjendje të dehur, abusive and violent. Mund të jenë shumë abuziv dhe të dhunshëm. This is actually the danger. Kjo është rreziku. You can lose everything you have. Pra mund të humbisni çdo gjë që keni. By being involved in these kind of things. Duke u përzier, duke u përfshirë me këto lloj gjësh. That's why it's so alarming when children. Prandaj është shumë alarmuese. Learning about witches and spells and wizards. Fëmijët mësojnë për shtriga, magjistare, magjira. Where they're learning about occult practices. Kur mësojnë për praktikat e okultit. About powers of darkness. Kur mësojnë për pushtetin e errësirës. Certain spirits. Disa frymra të caktuar. That are presented to them as a game. Të gjitha këto gjëra pra u paraqiten natyrës si lojra. Or an entertaining book like Harry Potter. Ose një libër interesant siç është Harry Potter. But God gives a strong warning. Por Perëndia na jep një paralajmërim të fortë. Look what happened to the king of Israel. Shikoni pak se çfarë ndodhi mbretit i Izraelit. In 1 Chronicles chapter 10. Te një kronikave, kapitulli 10, verses 13 and 14. Vargje 13 dhe 14 thuhet: Kështu Sauli vdiq për shkak të mos besnikrisë të tij ndaj Zotit, sepse nuk kishte respektuar fjalën e Zotit dhe njëkohësisht ishte këshilluar me një mediume për të marrë këshilla, dhe nuk ishte këshilluar për kundrazi me Zotin. Prandaj Zoti e bëri të vdes dhe ja kaloi mbretërinë Davidit, birit të Isait. What a tragedy. Çfarë tragjedie. Saul was called by God. Sauli u thirr nga Perëndia. He was an important a man in the plan of God. Ai ishte një njeri i rëndësishëm në planin e Perëndisë. But he was unfaithful to the Lord. Por nuk ishte besnik ndaj fjalës Perëndisë. He did not keep and obey the commands of the Lord. Ai nuk respektoi dhe nuk u bind urdhërimeve të Zotit. So he went to a medium. Kështu që shkoi tek një medium. A person who contacts the spirits for messages. Pra tek një person që kontakton me frymrat për të marrë mesazhe. He did not inquire of the Lord. Ai nuk kërkoi këshillën e Zotit. Bible says in the book of James chapter 1. Biblia thot tek Jakobi 1. If any man lacks wisdom, në qofse dikujt i mungon urtësia, let him ask from God. Le t'i kërkoj Perëndis. And it will be given to him. Dhe do t'i jepet. God gives generously. Perëndia jep me bujari. To everyone who asks. Kujdo që i kërkon. Let him ask in faith. Le t'i kërkoj me besim. Let him ask according to the word of God. Le t'i kërkoj sipas fjalës së Perëndis. It will be given him. Do t'i jepet. But the man who doesn't do that. Por ai njeri që nuk e bën këtë. Is like a wave of the sea. Është si dalga e detit. Tossed by the winds. Që përplaset sa ndej këtej nga era. He's double-minded. Është një njeri me dy mendje. He was unstable.
i paqëndrueshëm. That's what God wants for us to be, is stable. Por Perëndia do që ne të jemi të qëndrueshëm. But when the enemy speaks to us and the evil spirits, por kur armiku dhe frymrat e këqija na flasin, the marriages become unstable. Atëherë martesat bëhen të paqëndrueshme. The relationships become unstable. Marrëdhëniet bëhen të paqëndrueshme. The mind becomes unstable. Mendja bëhet e paqëndrueshme. Depression comes. Vjen depresioni. Wrong thoughts come. Mendimet gabuara. Temptations come. Tundimet. All kinds of trouble comes. Lloj-lloj shqetësimesh na. And that's what happened to Saul. E njëjta gjë ndodhi Saulit. He would not pray to the Lord. Ai nuk i lut Zotit. So God had to take away his kingdom. Kështu që Perëndis ju deshti ja merrte mbretërinë. Take away his authority. Ja merrte autoritetin. He lost his privileges. Ai humbi të gjitha privilegjet. He lost his relationship with God. Humbi marrëdhënien që kishte me Perëndin. Because he listened to the evil one's lies. Për shkak se dëgjoi gënjeshtrat e të ligut. The enemy comes to kill, steal and destroy. Armiku vjen për të vrarë, vjedhur dhe të shkatëruar. But Jesus said, I have come. Por Jezus i thot, un kam ardhur life, t'ju jap jetë. Life more abundant. Jetë me bollëk. He wants to give us eternal life. Ai dëshiron të na japë jetë të përjetshme. And a life on earth. Dhe jeta në tokë. Where we're not weak and a victim. Kur ne mos jemi të dobët dhe viktima. But we are instead a blessing and we have something to give. Por përkundrazi të jemi një bekim edhe të kemi se çfarë t'japim. So I told this couple. Kështu që uni thash këtij çifti. You can't listen to these people. Nuk mund t'i dëgjoni më këta njerëz. You got to read the Bible together. Duhet lexoni Biblën së bashku. Duhet të luteni së bashku. Read the Bible in your English version. Lexoni Biblën në anglisht. And in Italian or Serbian, what the languages that you know. Dhe pastaj në italisht apo serbisht, çfarë do gjuhësh që dini. And as you read the word of God. Edhe ndërsa lexoni fjalën e Perëndisë. And as you pray. Dhe ndërsa luteni. You're welcoming God. Atëherë po mirëprisni Perëndin. Because God is love. Sepse Perëndia është dashuri. And whoever loves lives in God. Edhe kushdo që do jeton në Perëndin. If you're living in God. Nëse jeton me Perëndin. If you're doing his will. Nëse po bëni vullnetin e tij. You're not going to be separated from each other. Atëherë nuk do ndajeni nga njëri tjetri. Walking in confusion. Nuk do ecni në përshtjellim. You've got to seek God more. Do ta kërkoni më shumë Perëndin. You've got to know Jesus more. Do ta njihni Jezusin më shumë. The occult leads to tragedy. Okulti të çon në tragjedi. If you know somebody involved in it. Nëse njihni dikë që është i përfshirë me të. You need to pray for them in the name of Jesus. Atëherë duhet të luteni për ta në emrin e Jezusit. God does not want tragedy in their lives. Perëndia nuk dëshiron tragjedi në jetën e tyre. Accidents, pain and loss. Aksidente, dhimbje apo humbje. Në programin ton të dytë të kësaj serie përmendëm kapitullin 18 të Ligjit të Ri për të Rirë. Në këtë kapitull Perëndia na paralajmëron për 9 lloje të praktikave okultike. Përse I bëjnë njerëzit këto gjëra? Yeah, why do they do it? Po, pse I bëjnë? Let's njerëzit. Listen to that list real quickly. Do ta dëgjojmë shpejt e shpejt listën. It's in chapter 18, 9 through 13. Që është tek kapitulli 18, vargjet 9 deri në 13. Kur të hysh në vendin që Zoti Perëndia yt po të jep, nuk do të mësosh të shkosh pas neverive të këtyre kombeve. Të mos gjendet midis teje ndonjë që e kalon birin ose bijin e vet në përzjarr, as ndonjë që praktikon shortarin, bën parashikime, interpreton shenjat dhe merret me magji. As ai që përdor yshtje, as me djume që këshillohen me frymët, as magjistar, as ai që ndjell të vdekurit, sepse të gjithë ata që merren me këtë punë janë neveri për Zotin. Dhe për shkak të kësaj neverie, Zoti është duke i përzën para teje. There's four major categories here. Jan katër kategoritë kryesore këtu. There's divination. Jan parashikimet. Trying to get information by reading hidden meanings of things. Pra duke u përpjekur të marrësh informacion duke lexuar kuptimin e fshehtë të diçkaje. For example, numbers or astrology. Për shembull, numrat apo astrologjia. Or looking in the coffee grounds or tea grounds. Apo kur shikon filxhanët. Or the liver of animals. Apo mëlçinë e kafshëve. Second area. Zona e dytë. Spirit contact. Fusha e dytë, pra kontakti me frymët. Seeking information or guidance. Kur kërkon informacion ose udhëzim. From invisible powers. Nga fuqi ose pushtetet të padukshme. Such as ghosts or they think it's dead people or aliens. Fantazmat apo njerëz të vdekur apo alienët. Some of them in a new age they call them ascended masters. Në epokën e re këto quhen mjeshtrat që kanë zbritur nga lart. Or angels. Ose angjëj. And then the third area. Pastaj fusha e tretë. Sorcery or magic. Është magjia. Using rituals. Ritualet që përdoren. Magic words and spells. Fjalë e magjisë që thuhen. Such as incantations and tools. Vegla të tilla pra për të bërë magji. To contact spiritual powers. Për të rënë në kontakt me fuqi primërore, shpirtërore. To try to manipulate situations or people. Në mënyrë që të manipulojnë situata të ndryshme apo njerëz. In order to get what they want. Me qëllim për të marrë pra atë që duan. And finally there are things like charms. Dhe së fundi pastaj
ka hajmali. Such as the dolls over the houses. Siç janë për shembull kukllat që vendosen nëpër shtëpi. Or putting the eye in the living room to protect. Ose syri që vendoset kundër syrit të keq. Trying to be protected. Pra, për të qenë të mbrojtur. This is why people use these things. Kjo është arsyeja pse njerëzit i përdorin këto gjëra. Because of fear. Për shkak se kanë frikë. They're afraid. Janë të friksuar. See, paganism. Paganizmi. And all of this magic stuff. Dhe të gjitha këto gjërat lidhen me magjinë. With fear. Kanë të bëjnë me frikën. It's the kingdom of fear. Kjo është në mbretërinë e frikës. It's man who is a victim. Njeriu është viktima. Surrounded by all of these powers. Edhe është i rrethuar nga gjitha këto pushtete. And he has to find some kind of a protection. Edhe i duhet që të ngjejë një lloj mbrojtje. And because he doesn't have God. Edhe për shkak se nuk ka Perëndin. He lives in fear. Atëherë jeton në frikë. Because he's not in connection with Jesus Christ. Sepse nuk është në kontakt me Jezu Krishtin. Who is the Lord over all powers? I cili është Zot mbi të gjitha pushtetet. I remember one of the teenagers in my youth group. Më kujtohet një adoleshent në grupin tonë. We were praying for someone that was demonized. Kur po luteshim për dikë që ishte i demonizuar. She said I closed my eyes. Ai tha, i mbylla syt. And I saw a picture of Jesus. Edhe pash figurën e Jezusit. He stood so high, his head was above the clouds. Edhe qëndronte kaq lart sa kokën e kishte sipër eve. And there was that evil spirit. Edhe ja ku ishte ky frym i lig. That was tormenting that person that we were praying for. Që po torturonte personin për të cilin po luteshim. And that evil spirit was not even as tall as Jesus's toe on his foot. Edhe kjo frym pra nuk ishte as sa gishti i vogël i Jezusit. But see, that is how great Jesus is. Pra ja se sa i madh është Jezusi. But the person without Christ. Por një person që nuk e ka Krishtin. They're looking for protection, they're full of fear. Atëherë kërkojnë mbrojtje dhe janë plot me frikë. There are many Albanians. Ka shumë shqiptar. That if they see hair in their yard. Që nëse shikojnë flok në oborrin e tyre. Or other things in their yard. Apo gjëra të tjera. Who are neighbors of curses. Atëherë mendojnë na kanë mallkuar fqinjt. Something bad's going to happen from the curses of man. Ose do të na ndodhë diçka nga mallkimet e njerëzve. And yet the Lord Jesus says. E megjithatë Zoti Jezusi thotë, "Fear not, I am with you." Kini frikë se unë jam me ty. I will never leave you nor forsake you. Unë kur nuk do të braktis, kur nuk do të. Jesus says this. Jezusi thotë, "I am the Lord." Unë jam Zoti. There is none besides me. Nuk ka tjetër përveç meje. Do not fear man. Mos kini frikë njeriu. Pay no attention to the thoughts of man. Mos u vini re mendimet e njeriu. Their thoughts go away in one day and they never think them again. Sepse mendimet e njerëzit shkojnë ditën tjetër dhe ata nuk mendojnë më. Don't be afraid of man. Mos keni frikë nga njeriu. Because one day he's like a great big tree. Sepse një ditë njeriu është i madh sa një pemë. So strong. I fort. And the next day he dies and he's gone. Ndërsa ditën tjetër ai vdes dhe nuk është më. And the people who live in his house don't even know who he was. Edhe njerëzit që jetojnë në shtëpinë e tij as nuk e mbajnë mend më se kush ishte. But we can fear men. Por ne duhet të kemi frikë njerëzve. And the thoughts of man. Dhe njerëzve të tyre. The words of man. Mendimeve dhe fjalëve të tyre. The evil eye of man. Syrit të keq të njerëzve. Their jealousy. Xhelozisë së tyre. Their plots and their plans. Planet që ata bëjnë. God said, I'm your protector. Perëndia thot, un jam mbrojtësi juaj. I am with you. Un jam me ty. Don't be afraid. Mos ki frikë. I will keep you. Un do t'ju ruaj. Don't look at astrology. Mos shikoni astrologjin. Worship the one who made the sun and stars. Adhuroni atë që ka krijuar yjet, qiellin. God said about the Babylonians. Perëndia tha për babilonasit. You are so foolish. Jeni kaq të marr. You have trusted in wickedness. Sepse keni besuar tek paullsia. Evil is going to come on you. Ligësia do të vi mbi ju. Trouble will come. Të lashe do të vi mbi ju. And you won't be able to be delivered. Edhe nuk do të çliroheni dot. Lexojmë nga Isaia kapitulli 47, vargjet 11 deri në 14. Unë dhe askush tjetër, prandaj do të vijë një fatkeqësi dhe nuk do të dishte nga të vjen. Do të bjerë një fatkeqësi që nuk do të jesh në gjendje ta shmangësh me asnjë lloj shlyerjeje. Do të bjerë papritmas mbi ty një shkatërim që nuk e ke parashikuar. Rri tani me yshjet e tua dhe me morinë e magjive të tua me të cilat je lodhur që në rinin tënde. Ndofta do të nxjerrësh prej tyre ndonjë përfitim, ndofta do të arrish të ndjellësh frikë. Je lodhur me turmën e këshilltarëve të tu. Le të ngrihen pra astrologët, ata që studiojnë yjet dhe bëjnë parashikimet çdo muaj, dhe le të shpëtojnë nga gjërat që do të bien mbi ty. Ja, ato do të jenë si kashta, zjarri do t'i përpi. Nuk do ta shpëtojnë veten e tyre nga fuqia e flakës, nuk do të ketë prush për të ngrohur as zjarr para të cilit të ulesh. Research has shown that occult and magic is often a fraud. Shpeshherë hulumtimet kanë treguar që okulti dhe magjia janë mashtrime. But it opens one up to all kinds of powers. Por e bën dikë të jetë vulnerabël ndaj çdo lloji
fuqive. Sometimes it tells a little of the truth and a lot of lie. Ndonjëherë këto gjëra tregojnë pak fare të vërtetë edhe shumë gënjeshtra. In the book of Acts, the apostles confronted this kind of practice. Tek libri I veprave të apostujve, apostujt vetë apostujt u përballen me këto praktika. In chapter 8. Tek kapitulli 8. They met a false prophet. Ata takuan një profet të rrem. In chapter 13. Tek kapitulli 13. When they went to preach on the island. Kur shkuan të predikojnë në ishull. There was another false teacher and a deceiver. Ishte një mësues tjetër I rrem, një mashtrues. Trying to keep people from the faith. I cili përpiqej t'i largonte njerëzit nga besimi. And then in chapter 16 of Acts. Pastaj tek kapitulli 16 tek veprat. Paul came to preach the gospel in Philippi. Pali shkoi për të predikuar ungjillin në Filipi. And they met a girl who was a slave. Edhe takuan aty një vajzë që ishte sklave. She was a fortune teller. E cila tregonte fatin. She had a spirit inside of her. Ajo kishte një frymë brenda saj. That predicted the future. Që parashikonte të ardhmen. And she started following Paul. Edhe ajo filloi të ndiqte Palin. Screaming. Duke ulëritur, bërtitur. These are servants of the Most High God. Këta janë shërbëtorë të Perëndisë më të Madh. Who proclaim the way of salvation. Që shpallin rrugën e shpëtimit. That was the truth. Kjo ishte e vërteta. But it was a wrong spirit. Por ishte fryma e gabuar. The other things she said were wrong. Gjërat e tjera që tha ishin gabuara. So she told some truth. Kështu që ajo tha pak të vërtet. And told many lies. Edhe shumë gënjeshtra. And Paul commanded the evil spirit in the name of Jesus Christ come out of her. Edhe Pali e urdhëroi frymën e ligj që ishte brenda saj që të dilte prej saj. And she was delivered. Edhe ajo u çlirua. And she could no longer predict the future. Edhe nuk mund ta parashikonte më të ardhmen. She was no longer tormented. Nuk ishte më e torturuar. She was no longer a slave. Nuk ishte më një sklave. Of course her masters loved to use her. Po patjetër që skalpronarët, ata që kishin atë, donin ta shfrytëzonin. And that's another reason why people turn to occult practice. Edhe kjo është një tjetër arsye se pse njerëzit shkojnë, u drejtojnë këtyre praktikave të kultit. They want to control others. Ata duan që të kontrollojnë të tjerët. They want to manipulate. Ata duan të manipulojnë. Like a mother that I knew. Si një nën që kam njohur. She didn't like the boyfriend of her daughter. Asaj nuk I pëlqente I dashuri I vajzës së saj. She didn't like the fiance of her son. Nuk I pëlqente e fejuara e djalit. And she went to someone and had them write a magic paper. Edhe shkoi te dikush që t'i shkruante një letër me magji. To destroy their relationships. Që të shkatëronte këto marrëdhënie të këtyre. The girl was separated. Vajza ju nda. From the young man she loved. Nga I dashuri I saj që donte. The other son. Dërsa djali. Because he became a Christian. Për shkak se u bëi krishter. And his fiancée became a Christian. Bashkë me të edhe fejuara aty u bë krishter. And they turned to God with all their hearts. Dhe ata u kthyen te Perëndia me gjithë zemrën. They were baptized in water. U pagzuan me ujë. And they started in church faithfully. Edhe filluan të shkojnë në kishë me besnikëri. The curse didn't work. Atëherë mallkimi nuk funksionoi tek ata. And they got married. Kështu që ata u martuan. And they have a child. Edhe kanë një fëmijë. But it was only because of Christ could protect them from that curse. Por ishte vetëm Krishti që mund t'i mbronte ata nga kjo mallkim. Because the mother wanted to control her children. Sepse nëna pra donte të kontrollonte fëmijët e saj. But these were adult children. Po këta ishin fëmijë të rritur. You see, witchcraft is a work of the flesh. Magjia është vepër e mishit. It's to control others. Për të kontrolluar të tjerët. People that want to use you. Njerëzit që duan të përdorin, të shfrytëzojnë. To control you. Për t'ju kontrolluar. Control people to get what they want. Kontrollojnë njerëzit për të marrë gjërat që duan. Or they think that they know what should be in another person's life. Ose mendojnë që duhet ta dinë ata se çfarë duhet të ndodhë tek ata. But they don't have the right to control. Por nuk e kanë të drejtën për të kontrolluar. It's God who, if he's in the control of our life. Është Perëndia ai që duhet të jetë në kontroll të jetëve tona. Then we are safe. Dhe në qofë se aji është, atëherë jemi të shpëtuar. Praise God. Lavdi Perëndis. Dhe tani mendoj që është pyetja më logjike që do të vinte pas gjithë këtyre që thamë. Cila është alternativa e Perëndis për të na dhënë njohuri frymërore? Yes, God wants to give us knowledge. Perëndia do që të na japë njohuri. Knowledge that we can't know by ourselves. Njohuri që nuk mund ta marrim vetë. It's knowledge from Him. Është njohuri prej Tij. God is a teacher. Perëndia është një mësues. He loves to teach his children. I pëlqen t'u jap mësim fëmijëve. And whatever he teaches is for our good. Çfarëdo gjë që ai na mëson është për të mirën tonë. Because he is perfect love. Për shkak se ai është dashuri e përsosur. And so God's way of teaching us knowledge. Kështu që mënyra se si Perëndia mëson njohurinë e tij. Is that when we receive Jesus? Është kur ne pranojmë Jezusin. We receive the teacher of all teachers. Atëherë ne pranojmë mësuesin e mbi të gjithë mësuesit. And we are saved. Edhe jemi të shpëtuar. And we follow him as his disciples. Edhe ndjekim atë si dishepullët e tij. We become students or pupils of Jesus. Ne bëhemi nxënës ose studentë të Jezusit. And we are beloved students. Edhe jemi nxënës të dashur. As it says at the beginning of the school year, welcome beloved students.
njësoj siç thuhet në përshkolla, mirë se vinin nxënës të dashur. And then as we follow Jesus, edhe kështu që ndërsa e ndjekim Jezusin, once we're saved, he said, I'll send the Holy Spirit. Pasi të jemi ftuar, ai thot, unë do t'ju dërgoj Frymën e Shenjtë. And he will be with you. Dhe ai do të jetë me ju. He will be in you. Do të jetë në ju. He will be beside you. Do të jetë përkrah jush. He will come to you. Do të vijë tek ju. From within and without. Nga brenda dhe nga jashtë. To guide you into all the truth. Që t'ju udhëzojë në të gjitha të vërteta. To teach you everything I have said to you. Që t'ju mësojë të gjitha gjërat që unë ju kam thënë. He will be with you. Ai do të jetë me he ju. He will not leave you. Nuk do t'ju lëjë. You will walk as an orphan through the world. Do të ecni si jetim nëpër botë. And he is the spirit of truth. Dhe ai është fryma e të vërtetës. The spirit of wisdom. Fryma e urtësisë. Of knowledge. E njohurisë. Of understanding. E kuptimit. Of counsel. E këshillimit. Of the fear of the Lord. E frikës së Zotit. And he will give you quick understanding. Dhe ai do t'ju jap një kuptim të shpejtë. He'll inspire you. Do t'ju frymëzoj. He'll teach you to love the things that God loves. Do t'ju mësoj të doni ato gjërat që Perëndia do. You see, Israel was forbidden to look into the future. Izraelit ju ndalua pra që të shikonte në të ardhmen. Through the occult. Përmes okultit. But when we receive the Holy Spirit. Por kur ne marrim Frymën e Shenjtë. Sent from Jesus. Që na është dërguar nga Jezusi. He is God. Ai është Perëndi. He will cause us to know the things. Ai do të bëjë që ne të dimë gjërat. That are freely given to us by God. Që na janë dhënë falas nga Perëndia. Jesus said. Jezusi tha. He will show you things to come. Ai do t'ju tregojë gjërat që do të vinë. So he will show you things of tomorrow. Ai do t'ju tregojë pra gjërat e të nesërmes. He'll speak to you through the word of God. Do t'ju flasë përmes fjalës së Perëndisë. So that you are prepared for the future. Në mënyrë që të jeni të përgatitur për të ardhmen. So that you will know the way to go. Në mënyrë që ta dini rrugën ku të shkoni. Because the Lord said. Sepse Zoti tha. You will hear my voice. Do të dëgjoni zërin tim. You will follow me. Do të më ndiqni mua. My sheep hear my voice. Sepse delet e mia dëgjojnë zërin tim. And they'll never perish. Dhe ato nuk do të humbasin kurrë. No one will take them out of my hand. Askush nuk do t'i marrë nga dora ime. Because the Father has given them to me. Për shkak se Ati mi ka dhënë mua. We have received not the spirit of the world. Ne nuk e kemi marrë frymën e botës. But the spirit who is from God. Por një frymë që është nga Perëndia. That we might know. Që ne të mund të There's so much God wants us to know. Se Perëndia ka shumë gjëra që ne do të dimë. Know the things. Ne të dimë gjërat. That God has freely given to us. Që Perëndia na ka dhënë falas. We're not blind. Nuk jemi të verbër. But we have light. Por kemi dritë. The word of God. Fjala e Perëndisë. And the spirit of God. Dhe fryma e Perëndisë. Will direct us in our every decision. Do të na drejtojnë në çdo vendim që marrim. If we will pray. Nëse do lutemi. If we will obey God. Nëse do i bindemi Perëndisë. If we will spend time in his word each day. Nëse do kalojmë kohë çdo ditë me fjalën e tij. We develop this friendship. Atëherë do zhvillojmë këtë miqësi. And we give God the rightful place in our lives. Dhe i japim Perëndisë vendin që i takon jetën tonë. Not by trying to control him or others. Jo duke u përpjekur të kontrollojmë atë apo të tjerët. See all these false practices. Të gjitha këto praktikat e rreme, they cause people to believe. Ato bëjnë që njerëzit të besojnë. That if you say the right words, që nëse thua gjërat e duhura, you do the right magic, edhe bën magjinë e duhur, you can protect yourself. Atëherë mund të mbrosh veten tënde. You can make the spirits do what you want. Atëherë mund t'i bësh këto fryma të bëjnë çfarë duash ti. You can use the spirits. Mund t'i përdorësh ato. To control others. Që të kontrollojnë të tjerët. Sometimes it's to curse others. Ndonjëherë për t'i mallkuar të tjerët. Some people want to do that. Sa njerëz duan ta bëjnë këtë gjë. It's the heart, it's an evil, evil desire of the darkness. Kjo është një dëshirë e zezë, e errësirës. But other people, por njerëz të tjerë, they think, well, I want to use good magic, white magic. Mendojnë unë duat të përdor magjinë e mirë, të bardhë. And I think that I can help others. Duke menduar se mund të ndihmoj të tjerë. That's what this new age couple thought. Të gjë mendonte ky çifti nga epoka e re. They thought through the medium. Ata mendonin që they can receive superior knowledge and wisdom. Mediumit mund të merrnin njohuri më të lartë. And this was appealing to their pride. Edhe kjo gjë i joshte krenarinë e tyre. We can be enlightened. Që mund të ndriçohemi. We can exalt ourselves. Mund të lartësojmë veten tonë. We can be little gods. Mund të jemi si perëndit të vetë. And so behind the occult and magic. Pas okultit dhe magjisë. Is fear and pride. Fshihet frika dhe krenaria. But it leads to destruction. Por që në fakt është çon në shkatërim. Let's pray. Le të lutemi. Father, we pray in Jesus' name. O Atë, ne lutemi në emër të Jezusit. Let's all pray together. Le të lutemi të gjithë. Join hearts with me. Join faith with me. Bashkoni zemrat tuaja, besimin tuaj me mua. Father, in the name of Jesus. Atë, në emër të Jezusit. We come to you. Ne vim tek ty. Thank you for Jesus. Të falenderojmë për Jezusin. Because his life. Sepse jeta e tij. Given on that cross. E dhënë në kryq. Takes away all the sin and guilt of man. Heq çdo mëkat dhe fajin e njeriu. We believe in Jesus Christ. Ne besojmë te Jezu Krishti. We confess him as Lord. Ne rrëfejmë se ai është Zot. Over heaven and earth.
në qiell dhe mbi tokë. With every knee bowing to him. Çdo gjuhë të përhulet përpara tij. Every spirit. Çdo frym. Submitting to him. I nënshtrohet atij. For they are nothing before his power. Sepse nuk janë asnjë gjë përpara pushtetit të tij. They are stripped of all authority. Sepse u hiqet çdo autoritet. And Jesus has given us his name. Dhe Jezusi na ka dhënë neve emrin e tij. And his blood. Dhe gjakun e tij. To speak aloud. Për të folur me zë të lartë. We speak. Për të Jesus. Dhe ne flasim Jezusin. Jesus. Be Lord of our lives. Jeti Zoti i jetës sonë. Jesus be Lord of our families. Jezusi je Zot mbi familjen tonë. Jesus you are Lord of our generations. Jezusi ti je Zot i brezit tonë. We take your precious blood. Ne marrim gjakun tonë të çmuar. Put it upon our families. E vendosim mbi familjet tona. Upon our own hearts and lives. Mbi zemrat tona, mbi jetën tonë. And upon all of the previous generations. Dhe mbi të gjithë brezin e më parë. Against all of the evil spirits. Kundër të gjitha frymërave të këqija. That try to attack us. Që përpiqen të na sulmojnë. Who attacked our forefathers. Që kanë sulmuar babalarët tanë. Back many generations. Para arsit tanë shumë kohë. We say the blood of Jesus. Ne flasim gjakun e Jezusit. Is sprinkled over us. Është derdhur mbi ne. And God, when you see the blood. Edhe Perëndi kur ti të shohësh. Of your precious blood of Jesus your son. Gjakun e smuar të birit tënd të spërkatur mbi ne. You will stand guard over us. Atëherë do të na ruash. And not let the destroyer enter. Edhe nuk do lejosh shkatërrimtarin të hyjë. So forgive us, Lord. Na falo, Zot. If we've looked at the horoscope. Nëse kemi parë horoskopin. Or had anything to do with the divination or the coffee grounds. Nëse jemi përzier me parashikimet, me shikimin e filxhanit të çajit. If anybody has gone to the magician. Or the priest. Do kush ka shkuar te magjistari apo te prift. To write a magic blessing. Për të shkruar fjalë magjie. Forgive it. Fali ata. We're sorry, Lord. Na vjen keq. Come in our lives. Eja në jetën tonë. In that place where you were grieved, Holy Spirit. Në atë vend ku ti je i pëlluar. Where these things push God out. Aty ku këto gjëra kanë shtyr e kanë nxjerr jashtë Perëndin. Come in, O Lord. Eja Zot. And rule and reign. Hyr dhe mbretërohat. You are the Lord. Ti je Zoti. Of my life. I jetës ime. You are the Lord of my family. Ti je Zoti i familjes sime. And I worship you, Lord Jesus. Dhe unë të adhuroj. Great is your name. I madh është emri. Great is your precious blood. I madh është gjaku yt. Your authority is above every authority. Autoriteti yt është mbi çdo autoritet. I don't have to be afraid. Nuk kam pse të kem frikë. Fear I command you to leave in the name of Jesus. Frikë të urdhëroj të largohesh në emër të Jezusit. In the authority of the Lord Jesus Christ. Në autoritetin e Zotit Jezu Krisht. I renounce all magic. Unë kundërshtoj çdo magji. In the authority of Jesus Christ. Në autoritetin e Jezu Krishtit. I set myself free. Un e sliroj veten time. From all of this influence of darkness. Nga i gjithë ky ndikim i errësirës. All of the spirits are broken. Gjitha frymrat janë të larguar. In Jesus name. Në emrin e Jezusit. In Jesus mighty name. Në emrin e madh të Jezusit. Glory to you God. Lavdi qoftë ju Zot. I love you Father. O Atë të dua. Thank you O Father. Faleminderit. Glory to you God. Lavdi të qoftë ju Zot. That you gave me the greatest gift. Që më ke dhënë dhuratën më të madhe. Jesus himself. Vet Jezusin. The name emrin that there is no other like it. Me të cilin nuk ka asnjë të ngjashëm. By it we can be saved. Dhe me anë të këtij emri ne mund të shpëtohemi. Thank you Lord Jesus. Faleminderit Zoti Jezus. If you're praying with me right now. Nëse po luteni me mua tani. Just confess Jesus out loud. Thjesht rrëfeni me gojën tuaj Jezus. Say it out loud right now. Thuani me zër të lartë tani. Jesus, you are my Lord. Jezus ti je Zoti im. Jesus Christ. Jezu Krisht. I give my life to your hands. E lë jetën time në duart tua. Let the blood of Jesus Christ cover me, spirit, soul and body. Let më mbuloj gjaku i Krishtit, shpirtin tim, trupin tim, mendin tim. My mind and my will. Vullnetin tim. In Jesus name. Në emrin e Jezusit. Amen. Amen. Faleminderit Den. Kemi mbritur kështu në fund të programit tonë edhe për ditën e sotme. Si gjithmonë ne lutemi që ju të mësoni shumë nga gjërat që ndajmë ju. Dhe t'jeni të përgatitur për pyetjet që mund t'ju bëjnë miqtë tuaj, apo të afërmit që nuk e njohin ende Perëndin dhe fjalën e tij, apo edhe për pyetjet që fëmijët tuaj mund t'ju bëjnë, dhe ata vërtet duan të dinë gjithçka. Ju kujtojmë se këtë program mund ta dëgjoni edhe në YouTube dhe ta ndarni atë me njerëzit që mendoni se kanë nevojë të dëgjojnë për çështjet që ne diskutojmë. Gjithashtu mund të bëheni pjesë e programit ton, duke dërguar pyetjet tuaja me mesazh në numrat që ne japim në fillim dhe në fund të programit. Miru dëgjofshim në programin ton të ardhshëm,
dhe Perëndia ju bekoft. Ndim praktike për gjithë familjen tuaj nga fjala e Perëndis. Çdo të premte, ora 12:10. Këtë program mund ta ndiqni online në faqen tonë YouTube, Radio Shtat Albania. Familja sot.